Do të rikthehemi sërish zhvillimeve në vend. Tashmë partitë politike ka nisur luftën e programeve. Partia Demokratike ka prezantuar deri më tani programin e saj për ekonominë, për shëndetësinë dhe për arsimin. Kryeministri Edi Rama ka thënë se e quar një kohë të humbur të merret apo të komentojë programin e demokratëve, megjithatë ka gjetur mjaftueshëm kohën për ta kundërshtuar atë. Por sa ndikon vota, programet e partive politike tek vota e qytetarëve? Ne do ta diskutojmë këtë çështje në këtë momente në një lidhje të drejtë për drejtë për një bisedë me profesor Arben Malajn, ish ministër i financave, zoti Malaj, mirëmbrëma. Falenderit që jeni me ne në këtë intervistë. Pra, profesor, sa ndikojnë programet e partive politike tek vota, që do të thotë votuesit shqiptar nisen nga programet e partive, apo janë të ndikuar, e kanë të fiksuar politikisht bindjen e tyre dhe nuk ka nevojë tek programet? Sigurisht që programet janë një element i rëndësishëm i partive politike dhe nuk po flasim tashmë për programet e tyre si forca politike të ndara në kamp e majt apo të djathtë, por po flasim sidomos për manifestet elektorale dhe programet elektorale, të cilat unë do thoshja është një diçka pozitive që është hapur ky debat midis partive politike, të treja partive politike kryesore, po ashtu dhe partive tjera vazhdojnë të prezantojnë programet e tyre brenda komunitetit ku mendojnë se do të jenë fitues. Sa ndikojnë? Sigurisht që më shumë ndikojnë faktorë të tjerë se sa thjesht programet, po të kemi parasysh edhe pjesën ngritë të votuesve, të cilët janë një faktor i rëndësishëm, ndoshta janë faktori që disa shpresojnë të sillin dhe ndryshimin. Por është përgjegjësi, shenjë e përgjegjësisë së partive politike që të prezantojnë programet e tyre, aq më tepër që duke i prezantuar, jo vetëm që komunikojnë me publikun e gjerë, jo vetëm me votuesit, jo vetëm me anëtarët e tyre, por me votuesit e tyre dhe më gjerë për të konkuruar në një palëzgjedhje. Nga ana tjetër, mënyra e votuesit është edhe pak praktike dhe prandaj po të shikojmë nëse ajo që ka më shumë rëndësi në Shqipëri, me sfidat që ka Shqipëria, sidomos me pandeminë dhe situatën që do të jetë në vazhdim, elementi më thelbësor do të jetë si të gjallërojmë ekonominë dhe si ta bëjmë këtë pa dëmtuar stabilitetin e financave publike. Dhe reforma strukturore që të kemi një rritje më të madhe ekonomike dhe premtimet financiare, pa një rritje më të madhe ekonomike, nuk do të kenë mundësi që të financohen. Kështu që në këtë aspekt, këto kolonat kryesore të programit për qeverisës ose konkurrues opozitar, në thelb duhet të vënë reformat që realisht i bëjnë të mundshme prioritetet që ka vendi dhe krijojnë një bazë të qëndrueshme ku palët konkurrojnë pasere. Profesor Mala, ju keni qenë edhe deputet dhe nëse do të bënim një bilanc, sa përqind e qytetarëve arrin të lexojnë, por edhe ta kuptojnë programin e një force politike? Mendoni tani se sa shumë ka ndryshuar marketingu politik, sidomos me rrjetet sociale. Unë i rekomandoj të rinjtë e vendit tim ta shikojnë atë filmin Social Dilemma, që qartëson që ndodhemi në një ambient krejt ndryshe të mënyrës së marketingut dhe rrjetet sociale janë bërë më sunduese. Por nga ana tjetër, ku shikon rastet e suksesshme, akoma vazhdojnë dhe unë mendoj që nëse deputetët që do konkurrojnë, do të kenë një kontakt më të drejtë për drejtë, pra do ta shikojnë në sy votuesin, do ta qartësojnë, do i japin respektin që meriton, është më lehtë ta bësh votuesin ton se sa thjesht mendosh që ai do lexoj programin politik të një forcës politike që ju përfaqëson. Bëhet deri diku kjo që po thoni? Në qoftë se nuk bëhet, nuk do të jap rezultatin që shpresohet, por që të prezantohen programe, se janë edhe pjesë e kredibilitetit politik në proces konkurimi, por janë edhe pjesë e rëndësishme e qeverisjes, sepse ka lider politik që marrin fitore në bazë të një programi politik dhe pastaj në rastet kur e shohin realitetin pasi e fitojnë zgjedhjet që është i ndryshëm nga ai që ata dinin, atëherë provokojnë dhe zgjedhje parakoshme që në vendin tonë nuk e kemi kulturë, kemi pas në historinë tonë tradicion as lider politik që për mos realizim ndonjë premtimi ose për si të thuash për një ndryshim të rëndësishëm të premtime elektorale për shkak se duhet i përshtatet sfidat vendit më shumë se premtimet të partisë tënde politike, të kemë provokuar zgjedhje parakoshme. Në rasti
më i afërt ishte rasti në Greqi me Tsipras, i cili fitoi zgjedhjet si njëri kundër gjithë masave të FMN-s dhe kundër masave shtrënguese të Bashkimit Evropian, por kur ulën në tavolinë e kryeministit kuptoi që gjërat nuk ishin aq të lehta dhe pa bashkëpunimin me Fondin Monetar Ndërkombëtar, me Bashkimin Evropian, me Bankën Qendrore Evropiane, me institucionet tjera, Greqia do të kishte një goditje më të madhe. Dhe ai mori guximin dhe komunikoi me publikun, tha unë me zëmër jam me popullin grek, tha, po me mendje tha si kryeministër më duhet të përgjigjem detyrimeve me bashkëpunimin me ndërkombëtarët. Dhe meqense unë fitova në bazë të një programi që prezantova ju dhe nuk e realizoj dot atë program, kërkoi zgjedhje parakoshme, mori një mandat të dytë dhe vazhdoi qeverisi vendin. Kështu që programet janë të rëndësishme për kredibilitetin konkurrues dhe qeverisës. Po, por gjithsesi ka një perceptim publik se premtimet janë edhe mashtrime. Kjo për faktin se ndoshta nuk bëhet një bilanc se sa janë përmbushur, sa janë mbajtur këto premtime, por edhe për faktin se ato nuk i nështrojnë një procesi llogaridhënës. Ju jeni dakord me këtë perceptim? Ky është një perceptim që bëjnë studiuesit, por perceptimi në realitet është që të bësh fushat elektorale angazhohen goxha ekspert vendas dhe të huaj që njohin mirë psikologjinë, që njohin mirë ndikimin e premtimit, çfarë lloj premtimi, çfarë lloj kontakti, çfarë lloj mesazhi me programet, me gjuhën e komunikimit, me fushatat intensive elektorale. Por politikanët e dini gjë që në fundit votuesi orientohet më shumë nga premtimi i asaj që i rrit, si të thuash, të ardhurat konkrete, dhe edhe pse mund të jenë dyshues, për shkak të tranzicionit, kjo nuk do të vetëm në Shqipëri, përgjithsisht ëmbëlsohen, bile ka manuale elektorale që thonë kur jenë fushat do të gënjesh në mënyrë më të paturshme, është një kosto që paguhet. Mashtrimi që bëhet në fushat elektorale ul kredibilitetin e qeverisë kur vinë dhe fillojnë kritikat pas 5-6 muaj dhe qeveria pasaj përveç vështirësive që ka qeverisja natyrale e vendit, do dhe përballë rënies së kredibilitetit dhe i duhen suksese që ta rifitoj kredibilitetin. Dhe duke qenë se sukseset nuk janë aq të lehta sa premtimet që bën fushat elektorale, ne pasaj edhe në tranzicionin tonë jemi preku pasaj nga qeveritë të cilat kanë tenduar më shumë të mbjetojnë se sa të bëjnë reformat e domosdoshme. Profesor Male, unë ju falenderoj shumë përpara se ta përfundojmë, kam edhe një pyetje që më kujtua në këto momente për sa i përket zgjedhjet i kemi përpara, ju do të kandidoni? Unë nuk synoj që të jem pjesë e konkurimit për deputet, jam duke bashkëpunuar në mënyrë shumë aktive për mundësinë që partitë e gjelbërta ose ekonomia e gjelbërt të jetë pjesë e debatit publik dhe përfaqësimit politik dhe jam i kënaqur me bashkëpunimin që ka me Partinë Agrare Ambientaliste që në mënyrë graduale ajo të jetë si thuaç majaja e kësaj lëvizje të re politike dhe shoqërore që i duhet Shqipërisë sepse po bëhet prioritete. Edhe pas pandemisë këshilla e parë që jepet është vendet duhet të bëjnë strategjinë e ekonomisë së gjelbërt për një raport më të mirë midis zhvillimit, mjedisit dhe burimeve që kemi në dispozicion. Për vete, unë kam një përvojë 16 vjeçare deputet dhe disa vite ministër dhe i kam mbështetur gjithmonë, si të thuash, harmonizimin e gjeneratave. Ka një gjeneratë të re që është më aktive, ndërsa ne kemi përvojë eksperiencë, e cila nëse do të konsiderohet e dobishme, do ta japim në çdo pozicion të mundshëm. E qartë. Profesor, ju falenderoj shumë për intervistën. Gjithë mirat ju uroj. Drejt ju.